Mirë se erdhe në jetën time. Edhe ti, Damir. Edhe ti mirë se erdhe në jetën time. Ta marrë gjaketën? Të pëlqeu dhurata? Dhurata? Vetura, vetura është dhurat? Damirun nuk mund të vranoj këtë dhurat. Të lutem, Hazal. Të lutem, mos më shqetëso mua. Damir, çdo gjë është shumë bukur. Nuk e di se çfarë të them unë. Nuk është aq bukur sa bukuria jote. A e kam derën të vallëzoj me ty? Ndodhi, pse u ndala? Një detyrë për ti. A e shikoj tabelën përballë? Po. Gjuaj në mes të zeros. Loj fëmijësh. Haha. Haha! Gjuaj që e mrekullueshme. Valla, po vinë policat. Në regull, se të sohu, mos u bëjmë rakti. Valla, nuk do të ndodh asgjë, po. Asgjë nuk do të ndodh. Uluni. Gjatë dëshmisë do të flasin për krimin e organizuar dhe për vrasjen.
Në rregull, krye shef. Ne presim përgjigje të shkurt dhe të sakt në çdo pyetje, zotrinj. Si urdhëroni, krye shef. Ekipet janë gati të arrinë në adresën e dhënë, krye shef. Bukur. Çfarë operacioni, krye shef? Kemi përgatitur operacion në adresën e personave që treguat ju. Ju vetë keni treguar se ata janë të armatosur. Më falni, unë pash arma tje, por kaloj një kohë e gjatë. Tani unë nuk e di a ka ose jo ende ndonjëherë. Lutuni që të zbulohen armët për të cilët treguat ju. E por, nëse nuk e gjeni, krye shef? Do të ngre pa di për mashtrimin tuaj ndaj policisë. Ta dini këtë. Në rregull, por ne nuk e denoncuam rastin në polici, krye shef. Të vazhdoj me të dhënat personale. Emri? Rahmi Gulpnar. Adresa? A e din? Adresa? Nuk më kujtohet tani. Hajde shpejt, mos i përflasni. Hajde, hajde, hajde. Mos i përflasni. Shkova bisedova me njerëzit, nuk ka asnjë problem. A i rezervuat pompat e benzinës? Bisedova me gjithë, nuk ka asnjë problem. Mirë. Thuaj ju të shpejtojmë pak. Hajde ve më shpejt. A deri në mëngjes do t'ju presim juve këtu. Më shpejt, hajde. Hajde. Kur unë të them gati, ndal një rrymën elektrike. Si urdhëroni, shef. Hajde. Çka bëndodh? Ahmet, shko kontrolo siguresat. Vrapo, më shpejt. Çka bëndodh? Bastisje! Ik! Ikni! Sërish ju pyes. Avokatja Xhandan Sojlu, që ishte viktime vrasjes, a e vrau ose jo personin e quajtur Halil? Nuk e dim. Pak më parë, thanë se e vran. A, është të thanë ata? Kush janë ata? A, njërzit e Halilit. Ju keni biseduar me njërzit e Halilit? Shkaku? Ozani tha se ne së bashku duhet ta zgjidhim këtë problem dhe shkuam bashk. Kush është Ozani, vla? Ha? Pjestari policis? Jo. Edhe? Me çfarë të drejtë ai ju jep urdhër që të kryeni një punë? Krye shef, Ozani është gjali Gjihanit. Siç kuptohet, ata së bashku janë përveshur kësaj pune. Në regull, kuptova. Pasta ju a kishit ndonjë kontakt me këto persona? Jo. Po. Unë jo. Unë po, por kështu, Gjezarahmi, nuk i pa ato persona, por unë ishe detyruar të akuaj me ata pas i fillova të punoj për në tyre. Ti, a bashkë me ato a punove? Jo, vetëm i spëton të disa udrat të tyre. Po të përvull ka qëmë, punova mirë me ata. Cili ishte qëllimi juaj? Të zbulim se qka punin ata dhe të shpëtojmë zonjën asuman, ka që. Krye shef, po thret Sadiku. Përgjigju. Ja e hapa, folni. Puna e mbar, kolegu im Sadik, si është gjendja e fundit atje? Operacioni u realizua për 4 minute 30 sekonde, kryeshef. U arrestuan 15 persona pa mos se përdorur asnjë plumb. Gjithçka shkoi mirë. Ja, ky është Merti. Kryeshef, ky është Mert, djali i Alilit, pasi vdiq Alili, ky kaloi në krye të punës. Po, ja këto janë personat, kryeshef, këto që dronin para derës tërë kohën. Në rregull. A doli diçka në depo, Sadik? A gjetët diçka? Çka nuk gjetëm, kryeshef. Afër 100 armë të ngarkuar në kamion.
Moment tani do t'i trego juve. A e shikoni kur e shep? Shiko, shiko, shiko. Aha, a lënd narkotike janë këto? Po, lënd narkotike janë. Hajde me lënd narkotike janë marë, zotri Sadik. Po, kryeshef, gjetëm sasi të mdha të lëndëve narkotike. Shikoni, kryeshef, kemi kuti që nuk i kemi hapur ende. Hapni të gjithë dhe inqizoni sa më parë, nderuar kolegë. Si urdhroni, kryeshef. Urime! Me të vërtet ju përgazoj, kryeshef, kryet një pun të madhe. Faleminderit. E, çka do të ndodhë me këta, kryeshef? A do t'i lironi me njëherë, apo... Për fatë të keqë, jo, zotri Jellërëm. Edhe pse informata e tyre në kreu pun të madhe. Ata do t'arestohen për shkak se e kanë fshehur këtë informat prej nesh. Nuk mund t'ju ndimoj. Ha, zotri kryeshef, të lutem, kam fëmijë në shtëpi, e kam edhe motrën vetëm në shtëpi. Nuk është mirë me menda, jo. Unë jam i smur nga zemrë, kryeshef, nga prostata dhe zhëqerin e kam, nuk mund të qëndroj atje. Po talem, zotrin. Pasi të nënshkruani dëshminë, ju jeni të lirë. Të lirë jemi të vërtet. Me të vërtet, Oskan, me të vërtet. Hajde, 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 zhdukuni. Faleminderit, faleminderit. Pun të mbarë, shef. Faleminderit. Kërje, shef, faleminderit shumë. Bëlla një kohë të gjatë që nuk jam zbavitur kështu. Mirë të erdhe, apo? Shumë. Merë revolën, vëlla. Letë mbetet e ti. Mos u shmend, vëlla, nuk ka mundësi. Letë jetë e jotja. Kur të dalin sërish, do të gjuajmë bashk. Në regull? Jo, nuk bon, vëlla. Nuk mund të pranoj si dhurat. Pse? Mos vallë do të bësh njëri i keq pastaj. Jo, ashtu, por edhe unë kam dëshirë të të dhuroj diçka, prandaj e thash. Në regull, nëse ke shumë dëshirë edhe ti më jep një dhurat mua atëherë. Në regull. Këtë orë më bleu baba im. Mere, leqet e jotja. Ta përdorësh me shëndet. Shiko, dhurat nga babi. Qenë ka njeri me klasë? Me klasë. Në regull, të vazhdojmë. Shkojmë. Qka do bëjmë? Ku mbaron nata aty letën a gjej? Po shkojmë në vendin final. Do të shohesh. Mundet. Alas, nxirë dorën nga goja. Hajde mbylli syt bir. Duhet të flem, jam shumë e lodhur shpirt, të lutem. Shikonan, u bë nat. Po u erësua dhe duhet të flem më. Unë e dua babin. Urdhëro? Babin e dua. Alas, unë jam këtu shpirt, unë jam pranë teje. Nëse nuk vjen babi, unë nuk do të flej. Alas, hajde, mos bën kështu, të lutem. A donë të të lezoj një prallë? Dua babi të më lezoj. Unë do të lezoj, alas, në regull. Ty të pëlqen kjo pralla me lepurin, apo? Nën, shiko. Po. Unë dhe babi, shiko. Po, shpirt. Ti, unë dhe babi. Unë do të flej me babin. Alas, të lutëm tani. Zonja e mine? Zonja e mine? Zonja e mine? Në? Shpirt? Qka po bëj? Nuk po bëj asgjë, shpirt. Aj, zonja Dilara, qka ndodhi? A mund të marrësh avazin Keriman? Aj, do të marrë, unë do të marrë. Qka ndodhi? Ha? Eja që ishte lozin bashkë shpirt javës. Hajde, shpirt, hajde, hajde, hajde. Do të luaj me top, shpirt i halos.
Nën, çfarë ndodhi? Nën, çfarë ndodhi, më thuaj? Mos çaj, të lutem, mos çaj. Të lutem, mos çaj, më tregu se çfarë po ndodh. Të lutem, nën, po më frikson shumë. Dil për jashtë, Agjansu. Jo, nuk mund të të le vetëm ty, të lutem, nën. Dil, bëj, të lutem, dil, Agjansu. Kisha dy nënta. Mjaft u mbëm sa të zënë. Hajde të shkojmë. Mjaft. Nuk mjafta. Edhe një. Hajde e kaluar qëllë, baba. Faleminderit, birë, faleminderit. Mbaroj, ma në fund, ta zure e keqë. Qa kështë e nevoj për të gjera, baba? Ju duhet që nga fillimit e vepronë në të kështu. Gata di, birë, nuk më kujtua, për kjo është fond, birë, fond. Edhe njerë nuk nga troj, ma... Baba, shiko, vete tha, të lutim e të jetë fund kjo, të lutim, të lutim, baba. Regull, birë. Shiko, ne përmerim me shumë probleme tjera. Edhe ju mos më hapni të lashën mbi kokë, të lutem. Jo, jo, birë. Të pastrojmë çdo gjë. Eja, më ndihmo mua, të lutem, baba. Unë ndihem shumë vetëm, baba. Në rregull, birë, në rregull, mos u bëj merak. Të thjet ashtu siç doni ju. Në rregull. Urdhëro. Papi? Shpirt. Papi, nëna, shumë keq. Është shumë keq. Nuk e di se çfarë të bëj. Bi, jepi një qetësues, një ilaç për gjumë që të pushoj pak ajo.
Jan? O birë? Pa hëngre më njësë më shpirt? Heja, hajde. Hajde bashkë ta më njësë. Heja do t'ja buk me reqel, me mbërsira edhe gjalp. Motor! Qka ke? Motor! Edhe ty mirë më njësë, Oskan. Pse bërtet që në mëngjes ti? Ky fëmijë është edhe më i sjellshëm se ti. Çka bërtesi ajo sirena e zjarfikseve që në mëngjes na i shurdhove veshët? Ku janë vezët? Cilët vez? Si cilët vez? Duhet të ketë vezë. Ku janë vezët? Ah, për vezët, pulat i kanë mbuluar dhe dhashtë zotit së shpejti do të kemi zogj të vegjël ne dhe do t'i mbajmë akoma në shtëpinë tonë. A motora nuk i mblodhe vezën nga pulat? Po, si nuk i kanë mbledhur more? Së para i mblodha vezët, pastaj e mjela lopën, ku ai ti ushqeva, pas mëngjesit do të shkojmë në fush dhe do të punojmë të gjithë së bashku kështu dhe do t'i mbarojmë të gjitha. Çepe moj. Nëse je shumë kurrështar, bëj vet. A operacioni jon? Ja operacioni jon. E ja këtu. Shikoj, kjo operacion jo. Lideri Tural është në mesin e të arrestuarve. Janë konfiskuar edhe shumë armë dhe afërsisht 60 kg lënd narkotike që ishin të gatshme të shqipë. Shpirt, ne i denuncuam ata, Gjaxha Rahmiu dhe unë. Në mesin e të arrestuarve janë edhe 3 persona që dyshohen për vrasjen e avokatës Xhandan Soylu. Ja, këta njerëz e vranë Xhandanin. Ja. Policia pohoj se aksioni është ndërmarrë në bazë të denoncimit që bën në polici 2 persona. Ne jemi ata oj motor, ne, unë dhe Rahmiu. Po ne i tregoj e emrat që ti jemi shemullë shëgjerimaj. Gjelosh, babaj ytë është një trim i vërtet. Thuaj trim babajt. O pir, babaj ytë i futi të gjithë një nga një në burg. Edhe ato vetëm. Po, ti për besë e një trim i vërtet. Po qëfar trim i more ti nga ata që ikon me vrap, trim që ikon dhe s'kthesma. Shko dërë dhe litë, mëjti. I futëm në burka ta, qka të bëjmë shumë? Po, i fute, por qka ndodhe? A të dhanë medali ty, a të dhanë para, a të dhanë do një qmim, a? Qka ndodhe nësi fute? A ta i fute në burke neve këtu, a? Si së vjen turp more Oskana? Shko këtu, shko dhe kthej shtëpin sërisht. Shko bisedo me pronarin, pas i shpëtuam nga mafia dhe i fute në burka ta. Shko dhe kthej sërisht shtëpin. Hajde kthej sërisht. A je budallaqi ti moj? Po si ta kthej sërish shtëpinë që e shita? Po pse mos e kthesh shkon luti ata? Thuaj motra ime është sëmur keq, nuk han dhe nuk pin asgjë nga mërzia, thuaj. E shpirt do të hati. A nuk të hahet asgjë kështu? Shiko tani mos më çment Oskana, a këtu do të jetojmë ne tërë jetën, a? Po pikërisht ashtu. Unë do të kujdesem për pulat në obor. Ende për pula flet këy, mos më çment mua Oskan. Do t'u ashkul një nga një puplat atyre pulave. Vetëm bëju diçka pulave të mia dhe do ta shikosh. Unë do të marr edhe kafshë tjera dhe do t'i ruaj këtu. Po, kush je Oskanti, a? Po ti je një budallaq që nuk mund të kujdesesh për veten tënde. Si do të kujdesesh për kafshët, a? Merë edhe pak peshë, vëri në lavabo dhe kujdeso edhe për ato. Uaj, sa e bukur e bërë me i motër, e të të përqafoj pak. Hajde miru pafshim. Aman, Oskan. Shiko, fregat sakon, shiko. Njeri unë nga Afrika nuk e ka për dyqanin. Mbreti i frigacakve. Trimi ka ikur, pa e këthirë koko braba, shiko këta. Ju lutem, ju përgjerojm. Kam fëmijë të vogël, ju lutem mos. Mos. U lutova keq vëlla. Nginik. Eskë të se para shaka. I qpendur, jetën e kemi në rëzik. Si së të vjetë turë, pu për shaka pa krip. Se hape të shanit. Ata njerëzit. Po ata njerëzit. Ata njerëzit u bën histori. Ata njerëzit. I zuri policia. Qëfar thua? Po. Pyet kush u bën shkaktar, pyet. Pyet pra. Kush u bën shkaktar? Shkaktari që ndronë për Balteje, vla. Oskan Gylpnar. Shkoj, vla, ju ti denoncoj të gjithë në polici. Një për një. Vërdet? Seriozisht e ke? Aha. Shkova dhe i tërgove të gjitha një nga njau.
U tregova vendin, lokalin, policia shkoi dhe i mblodhi të gjithë. Ky është operacioni shekullit, vëlla. Mos gënje. E vëlla im, atë kam borë që të të gënjej. Nëse nuk beson, merë lezoj, ja, ta hap. Prit pak. E vëlla im, kështu i prangosu njerëzit që javën në armën në kokë, vëlla u tim. Pas denoncimit të rasit nga dy qytetarë, policia në një operacion konfiskoi sasi të mëdha të armëve. Vazhdo, vazhdo, lezoj deri në fund. Armëve? A ti je njëri prej këtyre? Njëri jam unë, tjetri Rahmiu. Ah, nuk thot që pastruam brëllogun ton, po lavdërohet sikur kush e di se çfarë ka bër. I kanë dhe largo. Jeloz në heroizmin e vllaut tënd. Tur të kesh. Pu. Dëgjoj ngin. Prej sot jetën do ja kushtoj luftës ndaj të keqes. Do ta shikosh. Ai që del kundër ligjit do të përballet me mua, vëlla. Ikore. Ikatje. Pas javë, ja ku po e shkruaj tani. Pas javë do të më thuash, "Engin, jam në të lashe, më ndihmo." Do të rrotullosh rreth meje. A nuk të njohun ti? Vetëm se do më duhet një pelerin, vëlla. Nuk mund të jesh një superhero pa pelerin. Bashkë me pelerinën të duhet dhe një paruk. Kim komiko. E. A do të mbush çaj? Ha? Mos më shpend. Mos më shpend. Shko largo. Largo. Shumë mirë ishte. Nuk mund ta besosh, vëlla.